Përshëndetje nxënës. Un jam mësuese Arita Gjemaili, së bashku do të mësojmë në lëndën e matematikës, njësia mësimore, paraqitja e të dhënave me diagram. Kërkojmë nga ju nxënës të dashur të hapni librin e matematikës, faqe 142 dhe 143. Kemi mësuar se të dhënat i paraqesim me diagrame. Pra, diagramët kanë emrin dhe llojin e të dhënave. Pra, diagramët mund të jenë edhe horizontale, edhe vertikale. Vazhdojmë me një shembull. Të dhënat për gjatësinë e 5 nxënësve të një klase janë dhënë në këtë mënyrë. Pra, Lorika ka gjatësi 140 cm. Dorontina ka gjatësi 130 cm. Vlera ka gjatësi 110 cm. Dërsa Arbëresha ka gjatësi 150 cm. Si dhe Saranda ka gjatësi 120 cm. Këto të dhëna do t'i paraqesim në tabelë. Pra, në rreshtin e parë do t'i vendosim emrat e vajzave. Lorika, Dorontina, Vlora, Arbëresha dhe Saranda. Ndërsa, në rreshtin e dytë do t'ju shkruajmë gjatësinë e tyre. Pra, Lorika kishte gjatësinë 140 cm. Dorontina kishte gjatësin 130 cm. Vlora kishte gjatësin 110 cm. Arbëresha kishte gjatësin 150 cm. Dhe Saranda kishte gjatësin 120 cm. Këto të dhëna i kemi paraqitur edhe me diagram shtyllur. Pra, këtu kemi shtyllat e diagramit. Për funi shtyllat kemi të vendosur emrat Lorika, Dorontina, Vlora, Arbëresha dhe Saranda. Dhe, shtyllat i kemi ngjyrosur aq sa tregon gjatësia që kanë vajzat. Pra, Lorika ka gjatësin 140 cm, kemi ngjyrosur aq pjesë pra sa na tregon numri 140. Dorontina ka gjatësin 130 cm. Kemi ngjyrosur aq fusha ose aq pjesa na tregon numri 130. Vlora ka gjatësin 110 cm. Po ashtu kemi ngjyrosur aq pjesë sa na tregon numri 110. Arbëresha ka gjatësin 150 cm, kemi ngjyrosur aq pjesë sa na tregon numri 150. Po ashtu edhe te Saranda që ka gjatësin 120 cm, kemi ngjyrosur aq pjesë ose aq fusha sa na tregon. Pra, këto të dhëna i kemi paraqitur edhe me diagram shtyllur. Nga diagrami lexojmë se më e gjata nga nxënësit është Arbëresha dhe ka gjatësin 150 cm, pra është më e gjata. Ndërsa, Arbëresha është 10 cm më e gjatë se Lorika. Arbëresha është 10 cm më e gjatë se Lorika. Vazhdojmë me një shembull nga libri. Të dhënat për numrin e nxënësve të shkollës fillore Ismail Qemali deri në klasën e 5 janë dhënë me anën e tabelës. Pra, rreshtin e parë është shkruar shkolla Ismail Qemali, rreshtin e dytë klasat, pra klasa e parë, e dytë, e tretë, e katërt, e pestë dhe në rreshtin e tretë
janë të vendosur numrat, klasa e parë ka gjithsej 110 nxënës, klasa e dytë ka gjithsej 100 nxënës, klasa e tretë ka 160 nxënës, klasa e katërt ka 140 nxënës, si dhe klasa e pestë ka 130 nxënës. Këto të dhëna që, që janë të paracitura në tabelën e mësipërme, po ju paracisim edhe me anën e diagramit, pra këtu e kemi diagramin. Këtu shkruet lojit të dhëna, pra klasa, cilat klasa janë, pra e para, e dyta, e tret, e katërta dhe pest. Poshtë është e shkruar numri në zënësve, rrishtin e parë është e shkruar titulli, dhe pastaj, me anë të ngjyrës janë ngjyrosur se sa nxënës janë. Pra, diagramët kanë emrin dhe llojin e të dhënave, kanë shkallën e cila na tregon se çka paraqet largesa mes rishtave, pra kjo largesa mes rishtave është shkallë, dhe mund të jetë ose horizontale në këtë rast, ose vertikale në këtë rast. Pra, në këtë rast kemi pra diagramin horizontal. Të diskutojmë së bashku, pse të dhënat paraqiten më lehtë me tabel, kurse krahasohen më lehtë me diagram. Sepse të dhënat paraqiten më lehtë me tabel, sepse në atë rast vetëm i mbledhim rezultatet e një pyetësore lidhur me një apo më shumë pyetje, dhe ato rezultate i shënojmë në një tabel. Dërsa krahasimi të dhëna nga diagrami bëhet më lehtë, sepse në atë rast krahasojmë lartësinë e shtyllave të diagrameve vertikale, kurse krahasojmë gjatësinë e rishtave të diagrameve horizontale. Pra, në këtë rast shohim se klasa e tretë ka më së shumti nxënës, ka gjithsej 160 nxënës, dhe klasa e dytë ka më pak nxënës, gjithsej, pra ka 100 nxënës. Dhe, për fund, kemi detyrat e shtëpis, pra detyr nga libri juaj, keni detyrën e dytë, faqe 142, të dhënat që janë të paraqitura në tabel, paraqitni me diagram dhe përgjigjuni në pyetjet, cili nga nxënësit jeton më larg shkollës dhe a jeton më afër shkollës Albani apo Bardhi. Mos haroni, detyrat të dërgohen në formë elektronike të mësuesja juaj. Miru pafshim! Thank you.